Lavdi i trini së shenjë dhe një që në shmejë të bërë se të pandare gjithë një, tani e prerë një jetë të jetëve. Amin. Lavdi Perëndis që është më të lartat, dhe mbi dhe në paqe mbi njerëzit mirëdashje. Lavdi Perëndis që është më të lartat, dhe mbi dhe në paqe mbi njerëzit mirëdashje. Lavdi Perëndis që është më të lartat, dhe mbi dhe në paqe mbi njerëzit mirëdashje. O Zot, çelbuzët e mia, dhe goja ime do të lëqit lavdin tënde. O Zot, çelbuzët e mia dhe goja ime do të lëqit lavdin tënde. O Zot, sa u shumuan ata që më shtrëngojnë, shumë ngren krye kundër meje. Shumë i thonë shpirtit tim, s'ka shpëtim për atë të Perëndia i ti. Por ti, o Zot, je përkrasi im, lavdia ime dhe ai që më ngre kryet lartë. Me zërin tim i thira Zotit dhe më dëgjoj prej malit të ti të shenjë, unë rashe fjeta, unë grita se Zotit do të më ndimoj. Nuk do të friksojmë prej popullit të panumërt, që më mësujnë së bashku nga të gjitha anët. Ngri, o Zot, shpëto më Perëndia im, se ti godite të gjitha ata që kot janë armiqtë e mi, dërmon dhëmbët e mëkatarëve. Nga Zoti është shpëtimi, bekimi ju qoftë mbi popullin tënd. Unë rashe fjeta, unë grita se Zoti do të më ndimoj. O Zot, mos më qorton në zemrimin tënd, as mos më mundon në mërin tënd. Se shigjetat e tua më ngulën dhe dora jote rëndon mbi mua. Nuk ka shërim në trupin tim nga shkaku i zemrimit tënd. Nuk ka paqe në rreshtrat e mia nga shkaku i mëkateve të mia. Se pavlësitë e mia ka përsyrë kryen tim, si bare rënd rënduan mbi mua. U qelbën dhe u kalbën plagët e mia për shkak të marrëzisime. U bëre ngra dhe kruza krejt, gjithë ditën ecën i vrerët, se të brendshmet e mia u mbushën me nxehtësi dhe nuk ka shërim në trupin tim. U dobësova dhe u kuputa fare, u lëri nga shtrëngimi zemësime. O Zot, e gjithë dëshira ime është përpara Teje, dhe fshirëtima ime nuk shihet nga Ti. Zemra ime u trondit, fuqia ime më la dhe dritën e syve të mi as atë se kam. Miqtë dhe ta fërmit e mi u afruan dhe qëndruan kundrejt meje, ndërsa farefisi im qëndroi larg. Dhe ata që kërkojnë shpirtin tim ngren kurthe, edhe ata që më duan të keqen flasin kotësi dhe tërë ditë mendojnë dina këri. Por unë nuk dëgjoja si një shurdër dhe nuk e çeliangoja si një memec, dhe u bëra për si një njeri që nuk dëgjon dhe që nuk ka përgjigje në gojnë e ti. Se shpresova te ti, o Zot, ti do të më dëgjosh, o Zot, Perëndia im, se thash, mos u gëzofshin kur për mua armiqtë e mi, dhe kur më rëshqasin këmbët ata mburen për para meje. Jam gati për të rënë dhe dhimbi im është prerë për para meje, se unë rëfej pollësinë time dhe më vjen rënë për mëkatin tim. Por armiqtë e mi rojnë dhe jam më të fortë se unë, dhe u shumuan ata që më rënë pa drejtësisht. Edhe ata që ma shpërblejnë të mirën me të keqe, shpifin kundër meje, sepse unë ndjek të mirën. Mos më braktisë, o Zot, Perëndia im, mos u largo prej meje, nxito të më ndihmosh, o Zot, i shpëtimit tim. Mos më braktisë, o Zot, Perëndia im, mos u largo prej meje, nxito të më ndihmosh, o Zot, i shpëtimit tim. O Perëndi, Perëndia im, te ti shpejtoj që në mëngjes, shpirti im ka jetë për ty dhe veçan trupi im, si në dhe të shkret të pakaluar dhe pa ujë. Kështu të paraqita në shenjtërore, që të shoh fuqinë tënde dhe lavdinë tënde, se përdollimi yt është më i mirë se jeta, dhe buzët e mia do të lavdërojnë. Kështu do të bekojnë në jetën time, dhe në emrin tënd do të ngre duart e mia. Por si prej të majmit dhe prej djamit, le të nginjet shpirti im, dhe me buzë nga zëllimi do të lavdëroj goja ime. Sa herë të kujtoja në shtatin tim, të kisha ndërmend gjerë në mëngjes, se u bërë ndihmësi im dhe në hijen e krave të tu do të ngazëllohem. Shpirti im u ngjit pas Teje dhe mua më ndihmoje djatha jote, pa ata që kërkuan më kot shpirtin tim, do të hynë anët më të poshme të dheut. Do të kositen nga fuqia e shpatës dhe do të bëhen pre velprash. Dhe mbreti do të ngazëllohet më Perëndin, do të lavdërohet cili do që betohet në emrin e ti, se u zgjoj atyre që flasin pa drejtësi. Të kisha ndërmend gjerë në mëngjes, se u bërë ndihmësi im dhe në hijen e krave të tu do të ngazëllohem. Shpirti im u ngjit pas Teje dhe mua më ndihmoje djatha jote. Lavdiatit e birit edhe shpirtit të shenjt, tani e për erën jetë të tjetë vamin. Aliluja, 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 lavdime të jo Perëndi. Aliluja, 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 lavdime të jo Perëndi. Aliluja, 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 lavdime të jo Perëndi. Më shiro Zot, më shiro Zot, më shiro Zot. Lavdiatit e birit edhe shpirtit të shenjt, tani e për erën jetë të jetë vamin. O Zot, Perëndi i shpëtimit tim, ditë e natë thira përpara Teje, dhe të arrij falja ime përpara Teje, vëri veshin lutësime. Se shpirti im u mbush me të liga dhe jeta ime ju afrua hadhit, unë numërova me ata që zbresin në grop, u bëra si njëri pandim, ndër të vdekurit i lirë,
por si të vrarë të shtrirë në varë, të cilët ti nuk i kujtove më, po u flakën prej dorësate, më vure në gropën më të thellë, në errësirën dhe në hijen e vdekjes, mbi mua rëndoi zemërimi yt dhe tër valët e tua i sollën mbi mua, largove prej meje të njohurit e mi, të cilët më morën për njëri të ndyrë. U mbylla dhe s'mund të dalë, sytë e mi u dobësuan nga vuajtjet, tek ti o Zot thirra tër ditën, tek ti ndeva duart e mia. Mos do të bësh çudira ndër të vdekurit, apo të vdekurit do të ngrihen dhe do të lavdërojnë. Mos ka për të treguar kush mëshirën tënde në varë dhe të vërtetën tënde në humbje. Mos do të njihen çuditë të tua në errësirë dhe detësia jote në vetë të harruar. Po unë tek ti thirra o Zot, dhe lutja ime tek ti do të arrijë që në mëngjes. Përse e hedh tutje shpirtin tim o Zot, dhe e kthem fytyrën tënde prej meje. Fatkeq jam unë dhe i munduar që në të rritë tim, dhe kur u lartësova ula dhe u hutova, mbi mua kaluan zemërimet e tua, dhe kërcënimet të tua më të rënditën krejt, tër ditën më rrethuan si uji dhe më mbyllën nga të gjitha anët, largove prej meje çdo mik dhe të afërm, dhe të njohurit e mi për shkak të fatkeqësisë. O Zot, Perëndi i shpëtimit tim, ditë na thirra përpara teje, dhe të arrij falejme përpara teje, vëri veshin ujtësime. Beko Zotin o shpirti im, dhe ti o zemra ime emrin e ti të shenjtë. Beko Zotin o shpirti im dhe mos harro tër mirësitë e ti, atë që fal dollësit e tua, atë që shëron gjithë sëmundjet e tua, atë që shpëton jetën tënde prej prishjes, atë që të kurorëzon me mëshirë dhe mëshuri, atë që ta mbush dëshirën me të mira, atë që për të rritë të tu si të shqiponjës. Zoti tregon mëshirë dhe u jep të drejtë atyre që u bëhet pa drejtësi, ja bëri to njohur audhët e tij Mojsiut, dëshirat e tij bijve të Izraelit. Zoti është i dhëmshëm dhe përdëlyes, zemër gjerë mëshirë plot, nuk zemërohet për gjithmonë as mban mëri për jetë, nuk veproj sipas paudhësive tona, as na e shpërbleu sipas mëkateve tona. Sa e madhe është lartësia e qiellit nga dheu, aq e madhe është mëshira që tregon Zoti për ata që ja kanë frikën. Sa larg është lindja ka perëndimi, aq i largoi për nesh paudhësitë tona. Sikur se atit i dhimbsen të bijt, ashtu edhe Zotit i dhimbsen ata që ja kanë frikën. Sa ai e di se jemi krijuar dhe sjell ndërmend se jemi balt, ditët e njeriut janë si bari, lulëzon për si lulja e fushës, se fryn era mbi të dhe s'është më, dhe nuk dihet më se ku e ka pasur vendin, por mëshira e Zotit të shihet pas jetë mbi ata që ja kanë frikën, dhe drejtësia e ti mbi bijtë e bijve, që ruajnë dhjatën e ti, dhe që mbajnë ndërmend porosit e ti për t'i zbatuar. Zoti e vendosi fronin e ti në qiell, dhe mbretëria e ti zotëron mbi të gjithë. Bekoni Zotin gjithë juaj qyteti, të fortë nga fuqia, që zbatoni porosit e ti, duke dëgjuar zërin e fjalëve të ti. Bekoni Zotin gjithë ju fuqitë e ti, ju shërbyesit e ti që zbatoni dëshirën e ti. Bekoni Zotin gjithë ju veprat e ti, në çdo vend të sundimit të ti, beko Zotin o shpirti im. Në çdo vend të sundimit të ti, beko Zotin o shpirti im. O Zot, dëgjo faljen time, vëri veshin lutjesime sipas së vërtetës sate, dëgjom sipas drejtësisë sate, dhe mos hyr në gjyqje me shërbëtorin tënd, se asnjë gjallë nuk do të dalë drejt përpara teje, se armiku ma ndoqi shpirtin dhe ma rrëzoi jetën për dhe. Më vuri në vendet e errta, si të vdekurit prej kohë, shpirti më trishtua dhe zemra më trondit. Kujtova ditët e lashta, mendova gjithë veprat e tua, silla ndërmend punët e duarve të tua. I shtriva duar drejt teje, shpirti im ka hetë për ty si toka e that. Dëgjom shpejt o Zot, mu zufryma, mos e kthe më njan fytyrën tënde prej meje, që të mos bëhem si ata që zbritën në varr. Bëj që të dëgjoj për dëllimin tënd në mëngjes, se tek ti shpresova. Tregom o Zot udhën ku duhet të eci, se tek ti e kam varur shpirtin. Shpëton prej miqve të mi o Zot, se tek ti kërkova strep. Mësom të bëj dëshirën tënde, se ti e Perëndia im. Fryma jote e mirë do të më udhëheqë në vend të drejtë, për emrin tënd o Zot gjallërom. Sipas drejtësisë sate nxirr shpirtin tim nga trishtimi, dhe sipas mëshirës sate shfarosi armiqtë e mi, dhe shkatëroi të gjithë ata që i dhurojnë shpirtin tim, se unë jam shërbëtori yt. Dëgjom o Zot sipas drejtësisë sate dhe mos hyr në gjyqje me shërbëtorin tënd. Dëgjom o Zot sipas drejtësisë sate dhe mos hyr në gjyqje me shërbëtorin tënd. Fryma jote e mirë do të më udhëheqë në vend të drejtë. Lavdiatit e birit edhe shpirtit të shenjtë tani e për herë në jetë e jetëve, amin. Aliluja, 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 lavdim të jo Perëndi. Aliluja, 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 lavdim të jo Perëndi. Aliluja, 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 lavdim të jo Perëndi. O Zot, shpresa jonë, lavdim të ty. Me paqe le të lutemi Zoti. Mëshiro, Zot. Paqen që lartë azi dhe për shpëtimin e shpirtrave tanë, le t'i lutemi Zoti. Kyrie eleison. Për paqen të rëbodës si ndrim në mirë të kishave të shenjtët Perëndis dhe për bashkimin e të gjithëve, le t'i lutemi Zoti. Mëshiro, Zot. Për
këtë shtëpi të shenjtë dhe për ata që hyn brenda në të me besh, shpestari dhe frikë Perëndie, le t'i lutemi Zoti. Kyrie eleison. Për kryepiskopin ton Anastasin, të nderuar në presbiteri diakonatën më Krishti, për tër klerin dhe popullin, le t'i lutemi Zoti. Mëshirozon. Për Republikën e Shqipërisë, qeverinë, ushtrinë dhe gjithë popullin, le t'i lutemi Zoti. Mëshirozon. Për këtë qytet, çdo qytet dhe vend dhe për ata që banojnë ndër to me besë, le t'i lutemi Zoti. Kyrie eleison. Për era të mira begatit për të dheu dhe përko me paqe, le t'i lutemi Zoti. Mëshirozot. Për ata që lundrojnë që dhëtojnë për të sëmurët, buajt si të robërit dhe për shpëtimin e tyre, le t'i lutemi Zoti. Kyrie eleison. Që të shpëtojmë prej çdo darimi, zëmërimi, rreziku dhe nevoje, le t'i lutemi Zoti. Mëshirozot. Për krana shpëtona, mëshirona dhe ruajna o Perëndi me hirin të. Mëshirozot. Të rëshenjtë të ndëpatënuarën, të përmbekuarën dhe lavdëruarën, zonjën tonë i lindës edhe gjithmonë Virgjënën Mari, bashkë me gjithë shenjtore duhet kujtuar veten tonë dhe njëri tjetrin dhe gjithë jetën tonë, Krishtit Perëndis, letja parashtroj më. E, o, Zot. Se ty të përketër lavdia, nderimi dhe adhurimi, atit e birit edhe shpirtit të shenjë, tani e për erën i jetët i jetëve. Yeah.
Bashkë me gjithë shenjtorët duhet kujtuar vetë ndonë dhe njëri tjetrin dhe gjithë jetën tonë. Krishtit Perëndis, letja parashtroj më. Dyo Zot. Se yti është pushteti dhe joti është mbretëria dhe fuqia dhe lavdia e Atit e Birit dhe Shpirtit të Shenjtë. Tani e për erën jetët jetëve. Edhe shpirtit të shëjtë, gratë që sotë,
somë folosit e tua, përse i përzjeni o të nëse, mirot me lotët e dhimbjes, ëngjëli që shkërqente në varë, u thoshte miro prurse vet, shikojeni vetë varin dhe gëzohuni, se shpëtimtari u ngrit prej varri. Bekuar je o Zot, në somë porosit e tua. Herën në mëngjes, miro prurën se në prapuan të valit duke vajtuar, po u qëndroj për para angjëli dhe u ta. Bashkë me gjithë shenjtore duhe kujtuar veten tonë dhe njëri tjetrin dhe gjithë jetën tonë, Krishtit Perëndis, letja parashtrojmë. Dio Zotë. Se i bekuar është emri ju dhe lavdëruar mbretëria jote, Atit e Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, tani e për erën jetë të jetëve. Amin. Miroprurëset, duke qëndruar tek varri i jetë dhënës, kërkonin krye Zotin e pavdekshëm ndërmjet të vdekurve, dhe si morën lajme të gëzueshme nga angjëlli, lajmëruan apostujt se u ngjall Zoti që i fal botës për dëllimin e madh. Me angjëllin.
Iisusi me armicu me tundur, me djekur me s'kena qësive, orune duke patur besim, me ty o Zote fiej. Ata që urejnë si onin, do të shrënjose si bar, se do t'ua presë Krishti zveqit me prerje mundime. Sotim
përsëri dhe përsëri me paqe, le t'i lutemi Zotin. Mëshiro, Zot. Për krana shpëtona, mëshirona dhe ruajna o Perëndim me hirin të. Kyrie eleison. Të të rëshenjtën dhe pacënuarën, të përmbjekuarën dhe lavdruarën, Zonjën tonë lindës edhe gjithmonë, Virgjënën Marie. Bashkë me gjithë shenjtore duhe kujtuar vetën tonë dhe njëri tjetëri dhe gjithë jetën tonë, Krishtit Perëndis, letja parashtroj më. Leoso. Se ti e mbreti paqës dhe shpëtimtari shpirtrave tanë, dhe ty të drejtoj me lavdin, atit e birit edhe shpirtit të shenjë, tani e për ere një jetët të jetët dhe. Amin. Kur dole prej varit, ngritet të vdekurit dhe ngjalle Adamin, Eva vallëzon për ngjalljen tënde dhe anët e botës krebtojnë ngjalljen tënde prej së vdekurish, o mëshirë plotë. O mëshirë plotë. Pasi plaçkite mbretërinë e hadhit, dhe pasi ngjallet të vdekurit o zemër gjerë, takove gratë të miraprurëse, duke udhuruar atyre gëzim në vend të hidhërimit, dhe apostujve të tu u tregove simbolet e fitores, o shpëtimtari im jetë dhënës, dhe krijesën e ndriçove o njeridashës, prandaj dhe bota gëzohet për ngjalljen tënde prej së vdekurish, O mëshirë plotë, O mëshirë plotë. Të gjithë sot më katër të këti muaj kujtojmë dëshmore e madhe Varvara, gjithë sot kujtojmë oshënar Joan Damaskini dhe oshënare dëshmore Kristodhula. Me ndërmjetimet e shenjtorve të tuo Krisht Perëndi, mëshirona edhe shpëtona. Amin. Anane. Ja Krishti dindërojeni, ja Krishti qëllit Thank you.
Shenjtorë dhe ty ta drejtojmë lavdin Atit e Birit edhe Shpirtit të Shenjtë, tani e për erën e jetës të jetë dhe. Pas Marku, lavdimë të o Zotë, lavdimë të. Si unë gjallë i sujë në mëngjes të parën ditën e javës, ju duk të parën erë Marie Magdalenës, që kishë kryer shtadjaj prej asaj. Ajo shkoj dhe u dhaza tyre që kishin denjur bashkë me atë, atje ku ishin duke bërë vaje duke qarë. Edhe ata kur dëgjuan se ron dhe se u pa nga jo, nuk i zun besë. Edhe pastaj u dëftyje në tjetër formë mbi dy veta nga ta që ishin duke ecur e duke shkuan në arë. Edhe ata shkuan e u dhanë zëtë tjerve, por ansë atyre nuk u zun në besë. Pastaj u dëftyje më të 11-ët, atje ku ishin duke ndënjë në mësallë, edhe i qortoi për pabesin e tyre, edhe zemrën e ashpër, sepse nuk u zunë besë atyre që e panë ngjallur. Edhe u tha atyre, shkoni në përgjithë botën, e lëqitni ungjillin në përgjithë krijesën. Kush të besoj dhe të pagëzoj do të shpëtojë, por kush të mos besoj do të gjykohet për mundim. Edhe kjo shënjë do shkoj prapa atyre, që të besoj në emrin tim, do të krej në djaj, do të flasin gjura të reja, do të zënë gjarprin, edhe në pifshin në një farë gjëje që mbyt, nuk do të bëj keq atyre, do të vënë duar të mbi të sëmurë, edhe do t'i shërojnë. Zoti prapa si u folja atyre, unë gjitë në qjellë ndë një mantë të djathë të Perëndisë, edhe ata dollën e lëqitë në gjithë vende, duke u ndihur atyre bashkë Zoti, edhe duke u vërtetuar atyre fjallën.
me ato qudira që unë gjiteshin prapa mi. Na vdime të o Zot, na vdime të. Ne që pa më gjallin e Krishtit, leti falemi të shenjti Zotit Isu, të vetëmi të pa më katëshëm. Kryqit tënë po i falemi o Krisht, dhe në gjalljen tënde të shenjt himnojmë dhe lavdërojmë, se ti e Perëndia ynë, veç teje nuk njohim tjetër, emrin tënë përmendim. Eja në gjithë besimtarët i falemi gjalljes së shenjt të Krishtit, se ja të kërdi me anën e kryqit gëzim në tërbotën. Duke bekuar kur doherë Zotin, himnojmë gjalljen e ti, se duke duruar kryqin për ne me vdekje, vdekje në zhduku. Me... Por
shpëtoje popullin tënd dhe bekoje trashëgimin tënd. Vështroje botën tënde me mëshirë dhe mëshuri. Lartësoje fuqinë të krishterëve ortodoksë dhe dërgoje mbi ne mëshirat e tua të pasura. Me ndërmjetimet e zonjës sonë së pacënuar, hylindësës dhe gjithmonë Virgjërës Mari, me fuqinë e kryqit të çmuar dhe jetëbërës, me mbrojtjet e fuqive qellore të çmuar dhe të patrup, të nderuarit e lavdëruarit profet parendësi dhe pagëzorit Joan, të apostullëve të shenjtët e lavdëruar dhe të dëgjuar, të tërve tanë të shenjtë mësuesve të mëdhenj ekumenik, dhe ierarkëve Vasilit të Madh, Grigor Teologut dhe Joan Gojartit, patrikëve të Aleksandrisë, Athanasi, Qirili dhe Joan Përdëllimtarit, të cudibërësve Shënkollit, Kryepiskopit të Mirës e Liqisë, dhe Shën Spiridonit, Episkopit të Trimit Thundës, të martirëve të shenjtë të lavdëruar dhe mundës të shkëlqyer, të tërve tanë Shënar dhe Yrprurës, dhe martirëve të shenjtë të lavdëruar e të mëdhenj, gjeq trofeprur si Dimitri Rëmirovliti, Theodor Tironit dhe Theodor Strati Latit, ty prindrëve të shenjtë dhe të drejtë, Joakimi Danës, Oshënare Varvarës që lusim sotë, dhe Joan Damaskini dhe të gjithë të shenjtorve të tu, ty të lutem o i vetëm, i shumë mërshishëm Zotë, dhe gjona në më katarë që po të lutemi, dhe më shirona. Më shiro, Zot, më shiro, Zot, më shiro, Zot. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Më shiro, Zot, më shiro, Zot, më shiro, Zot. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Me mëshirën dhe mëshurinë dhe njëridashjen e birit tonë të vetëm lindur, me të cilin je i bekuar bashkë me shpirtin tënd të rëshenjtë, të mirë dhe të bërës, tani e për erën jetë të jetëve. Amin. Shpirti madhëron Zotin dhe fryma ime nga zëlluar për Perëndin në shpëtimtarin tim, për të nderuar se kerubimet dhe më të lavdëruar, pa krahasim se serafimet, që pa u cënuar lindë fjalën Perëndin, me të vërtetë i lindë se ty të madhërojmë. Me kanin në psikim, o tindimi, o teran, ke dhokso teran, tonan, o strate maton, miskiri, o mxenon, o roke paradoxon, uranon, do spile, o thronon, kerubikon, tin parthenon, tin fatin, me paqe le ti lutemi Zoti. Mëshiro, Zo. Të prana shpëtona, mëshiro, na dhe ruajna o Perëndim me hirin të. Mëshiro, Zo. Të të rëshenjtën dhe pacënuarën dhe përindekuarën dhe lavdëruarën, zonjë tonë linë, gjithmonë, Virgjënën Mari, bashkë me gjithë shenjtorët duhe kujtuar vetën tonë dhe njëri tjetëri dhe gjithë jetën tonë. Krishtit Perëndis, letja parashtrojmë. Se ty të lavdrojnë tërfuqit e qejve dhe të drejtojnë në lavdin, atit e birit edhe shpirtit të shenj, tani e për erën jetët jetëve. Amin.
roieni perundin în șintărore ne tin, laudă roieni adână vendin neșcăl chimită fugiză să tin. O zon medin pe setă bună iudeică, sită pe curnă var, ținem rece frie, puștară de ruamin, de tăvun. Salutiri oike
Pace le ti lutem mi Zotit. Për paqen që lart azi dhe për shpëtimin e shpirtrave tan le ti lutem mi Zotit. Për paqen e tërë botës, qëndrimin e mirë të kishave të shenjta të Perëndisë dhe për bashkimin e të gjithëve le ti lutem mi Zotit. Për këtë shtëpi të shenjtë dhe për ata që ju nërbrënda në të me besim, shprestari dhe frikë për ndije, le ti lutemi Zotit. Për krepiskopin tonë Anastasin dhe mitropolitin Athanaili, të nderuarën presbiteri dhe diakonatën më Krishtin për të rëklerin dhe popullin, le ti lutemi Zotit. Për Republikën e Shqipërisë, qeverinë, ushtrinë dhe gjithë popullin, le ti lutemi Zotit. Për këtë qytet, çdo qytet dhe vend dhe për ata që banojnë ndërto me besim, le ti lutemi Zotit. Për era të mira bekati të pemve të dheu dhe për kohë me paqe, le ti lutemi Zotit. Për ata që lundrojnë që udhëtojnë për të sëmurët vuajtësit të robërit dhe për shpëtimin e tyre, le ti lutemi Zotit. Që të shpëtojmë për çdo idhërimi, zemërimi, rreziku dhe nevoje, le ti lutemi Zotit. Lutemi edhe për pushimin e menjëhershëm të luftës vëllavrasës e të Rusisë kundër Ukrainës, për shërimin e plagëve, për lehtësimin e gjendjes së refugjatëve,
për ndalimin e përshkallëzimit të mëtejshëm të konfliktit të armatosur. Lutemi edhe për i vendosjen e shpejtë të unitetit ortodoksve, për paqëtimin, falin, solidaritetin, pajtimin, që me ndërgjegje të pasër t'i drejtojmë himnë dhe lutje, Zotit të kryqëzuar dhe të ngjallur, ati paqëson të gjitha. Për krak në shpëtona më shirona dhe ruaj na o Perëndi, me hirin tënd. Të të rëshëjnë, të të pacënuarën, të promibekuarën, të lavdëruarën, zonën tonë i lindë, se dhe gjithmonë, Virgjërën Mari, bashkë me gjithë shenjë tore, duke kujtuar vetën tonë dhe njëri tjetrin dhe gjithë jetën tonë, Krishtit Perëndisë, letja parashtrojmë. Të përket të lavdi, anderimi dhe adhurimi, atit e birit e dhe shpirtit e shenjë, tani e përherë një jetë të jetëve. Për sëri dhe për sëri me paqe, leti lutemi Zotit. Më shiro, Zot. Për krana, shpëtona, më shirona dhe ruajna o Perëndi, me hirin të. Më shiro, Zot. Të të rëshëjnë tëm, të pacënuarën, të prejbekuarën, të lavdëruarën, zonjën tonë i lindës edhe gjithmonë Virgjërën Mari, bashkë me gjithë shenjtë të duke kujtuar vetën tonë dhe njeri tjetrin, dhe gjithë jetën tonë, Krishtit Perëndis, letja parashtrojmë. Se yti është pushteti dhe jotja është mbretëria dhe fuqia dhe lavdia, e ati biri dhe shpiti shrejnë, tani e përherë, e në jetë të jetë dhe. Përsëri dhe përsëri me paqe, leti lutemi Zotit. Më shiro, Zot. Për krak na shpëtona, më shirona dhe ruajna o Perëndi, me hirin tënd. Më shiro, Zot. Të të rëshëjnë, të të pacënuarën, të promibekuarën, të lavdëruarën, zonën tonë i lindës edhe gjithmonë Virgjërën Mari, bashkë me gjithë shenjtore duke kujtuar vetën tonë dhe njëri tjetrin dhe gjithë jetën tonë, Krishtit Perëndisë, letja parashtrojmë. Mirë,
se ti e përëndi mirë dhe njeri dashës dhe ty ta drejtoj me lavdin atit birit edhe shpirtit shenjë, ta një për erën jetët e jetëve. Să vă mulțumim.
Ne ti lutemi, Zoti. Sei senti o perendia in del genere tuoi velavdina, ti te pirite da spirite te sendo, ta nie per chiere. E ne jetë, te jetë ve. Fuchi. O Zot, petoi,
O Zot, shpëtoi besëmirët. Anastasit për të lumrit, krepiskov për të irshmit dhe perëndis zgjedhurit, mitropolis të mitropolisë për të shenjtë, të Tiranës dhe Durrësit, të lartit dhe eksarkut të Ilirisë, detit perëndimit dhe gjithë Shqipërisë, atit dhe krebariu tonë, të shumë e i qofshin vjetë. Shërbëtorin, do nëse është i Zotit të gjithave,
porăștând în bicură se cuindestară, de rină cochăneța tu argaiati. Căci tu, Edene, curisim foșnia ișim robăr în elemente de botes, pocun erdi plotesia e cochăs, perândia dărgoită pirin, ce lindi preniu grua e, de ce ește în lici, ce te spândaie a ta, ce ești în te marim mirasimi pace vedi che gandona apostoli si drejt le të dëgjojmë ungjillin e shenjtë të... pa kenë të gjithë këndimi ungjillit të shenjtë si pas Lukaj le të vëmëre datë kohë, edhe në një të shtunë ishte duke mësuar në sinagogë, edhe ja ishte një grua që kishte frymë së mundi e 18 vjetë, edhe ishte kërrusur e nuk mundej fare të ngrihej drejtë. Edhe Isui kur e pa e thiri edhe i tha, grua je shliruar prej së mundje sate, edhe vuri duar mbi të, edhe ajo me njerë u drejtua dhe lavdëronte Perëndinë.
por i pari sinagogës u përgjigj me zemërim, sepse Jesui e shëroi të shtunën, edhe i thoshte turmës, gjashtë ditë janë në të cilat duhet të punoni, ndër këto pra eja një shëroni, edhe jo ditën e shtunën. Zotja teru përgjigje i tha, hipokrit, gjithë se cili prej jush të shunën, a nuk e zgjidh kaun e ti a gomarin a grashti, edhe sjell, edhe je e pujë. Edhe kjo që është bije Abrahamit, të cilin e ja të ke pati lidhur satanaj 18 vjet, a nuk duhet të zgjidhje i prej kësaj lidhjeje, ditën e shtunë. Edhe ndërsa i po thoshte këto, gjithë kundërshtarët e ti të përroheshin, edhe gjithë turma gëzoi për të rëpunë. E lavdërueshme që bëshin prej ti. Pa kemi ti, kjo ngelizo. Le të themi të gjithë me të rëshpirtë dhe më ndërmjetë tonë të le të themi. Mëshiro, o Zot, mëshiro, o Zot, mëshiro, o Zot. O Zot, i gjithë shtetëshëm Perëndjetërve tanë të lutemi dhe gjoje mëshiro. Mëshirona Perëndi si pas mëshirësate të madhe, të lutemi dhe gjoj mëshiro. Mëshiro, Zot, mëshiro, Zot, mëshiro, Zot. Lutemi dhe për të krishterët shpresëtarë dhe ortodoksë. Gjire. Lutemi edhe për kryepiskopin ton Anastasi dhe mitropolitin Athanaili. Mëshiro, Zot, mëshiro, Zot, mëshiro, Zot. Dritan priftërin, tjero monakët, tjero diakonët, monakët, dhe për tërë vlazrin ton më Krishtin. Gjire. Lutemi edhe për mëshirë, jetë, paqe, shëndet, shpëtim, vështrim, ndjesë dhe falet të mëkateve të shërbëtorve të Perëndisë, gjithë të krishterëve shpresëtarë dhe ortodoksë, që banojnë dhe ndodhe në këtë qytet. Gjire lejson, gjire lejson, gjire lejson. Lutemi edhe për të lumturit dhe gjithmonë kujtueshmi themelues të kësaj shtëpie të shenjtë, dhe për të retrit dhe vëllezërit tanë të parafjetur ortodoks, që prenë me shpresë këtu e kudo. Mëshiro, Zot, mëshiro, Zot, mëshiro, Zot. Lutemi edhe për ata që sjellin pemë dhe bëjnë në punë të mira në këtë kishë të shenjtë dhe të gjithë nderuar, që mundohen që psalin dhe për popullin që qëndron rrotull, dhe prejt prej te mëshirën e madhe dhe të pasur. Qire lejson, qire lejson, qire lejson. Lutju një Zotit ju ka t'i kumenë. Mëshiro, Zot,
Ne besimtarët le të lutemi për katekumenë. Mëshiro, Zot. Që ti mëshiroj, Zoti. Mëshiro, Zot. Që të mësoj fjallën e së vërtetës. Mëshiro, Zot. Që të zbuloj unë gjillin e drejtësis. Mëshiro, Zot. Që ti bashkoj me kishën e shenjtë katholike dhe apostolike. Mëshiro, Zot. Shpëtoj, mëshiroj për krajin dhe ruaj o Perëndi me hirin të. Mëshiro, Zot. Ju katekumenët krye tuaj ulani Zotit. Përsëri dhe përsëri me paqe, le t'i lutemi Zotit. Mëshiro, Zot. Për krahën na shpëtona, mëshirona dhe ruajna o Perëndi, me hirin të. Mëshiro, Zot. Urtësi. Këtë ruaj të gjithë ne, bre fuqisë sate, dhe drejtoj me lavdin atit e birit edhe shpirit dhe sen, tani e për herën e jetës të jetëve.
duke priftërinë tënde, e kujtoftë të Zotin Perëndia ynë, në mbretërin e ti gjithnjë tani e për herë, e në jetë të jetëve. Επισκόπην τον Αναστάση, δεν κοίτα βλάζει ρητών με Χρίστην, πρεσβυτέρα δε διακόνετ, κοπητών σπρεστάρδο, ουδε χέκεν δε ουστρίνετη, δεν κοίτα τα και πάνω εν εντό, δεν εκτακιουτέτ, εν ορίτε τα επιτρόπιν τεχ μετάρι του ρούες, τε ξακίστε σε εντό, σε δε τε κίθνε και μάρι πιέν εκτα μέσ κοινόρε, δε τε άφρι μητάν δε ατά και άντε σε μουρ, η κοητό αυτού ζώτη περαιντιένε πρετερίνε, τι κίθνε τανί επερχέρινε γέτο το γέτευε. Κρύε πληφτερίνε τάντε, κουητόφτα ζώτη περαντή, να μπρετερίνε τι περσίθνια τάνιε περαίρεν γέτα τα γέτα βε. Δερ του εστί λούμτρε, και θυμά που ετού εσύ βρει, δερ του εστί αδούρε, και κίσα με τα σέντο τα περαντήσω. Ατά και ραν περφένε πέρα δέν, ετε κίθα έτρε δε βλες ρητάν και κάντε ρούαργε, με σπρες γυάλια δε γέτε πασόσουρ, δε ατά και κουητού αμνε προσκομιδίν τεσέν, τε κι άλλουρ δε τε φιέτουρ, και κουητόφτου ζώτη περαντή ενε πρετερίνε τί, κιθνέ τανί επερχέρινε γέτε τε γέτε βέ, σε ρωσίνης και Ta plotsojmë lutën tonë ndaj Zotit. Mëshiro Zot. Për dhuratat e smuara të paravëna le t'i lutemi Zotit. Mëshiro Zot. Për këtë shtëpi të shenjtë dhe për ata që hyjnë brenda në të me besim, shpresëtari dhe frikë perëndie le t'i lutemi Zotit. Mëshiro Zot. Që të shpëtojmë prej çdo idhërimi, zemërimi, rreziku dhe nevoje, le t'i lutemi Zotit. Mëshiro Zot. Për krahët na shpëtona, mëshirona dhe ruajna o Perëndim me hirin tënd. Mëshiro Zot. Ditët e tërë të përsosur të shenjtë me paqe dhe të pamëkatshme, le t'ja lypim Zotit. Vajna o Zot. Ëngjëll paqe, udhëheqës besnik, ruajtës të shpirtrave dhe të trupeve tan, le t'i lypim Zotit. Falna, o Zot. Ndjesë dhe falje të mëkateve dhe të fajve tona, le t'i lypim Zotit. Falna, o Zot. Të mirat dhe të dobishmet për shpirtat tan dhe paqe për botën, le t'i lutemi Zotit. Falna, që të kalojmë në paqe dhe në pendim, jetën që na mbetet, le t'i lypim Zotit. Vajna, o Zot. Mbarim të krishterët jetëson, pa dhimbje faqebardhë dhe me paqe dhe mbrojtje të mirë, për para gjykatore së frikshme të Krishtit, le t'i lypim. Vajna, o Zot. Të të rëshëjnë, të pacënuarën, të prumin bekuarën, të lavdëruarën, zojnë tonë i lindës edhe gjithmonë virgjërën Mari, bashkë me gjithë shenjë torë, duke kujtuar veten tonë dhe njëri tjetrin dhe gjithë jetën tonë, Krishtit Perëndisë letja parashtrojmë. Amin.
me përdëllimet e birit të vetëm lindur, me të cilin e i bekuar bashkë me shpirit të në të rëshenjë, të mirë dhe të bërës, tani e për erën jetët jetët dhe. Paken e të gjithë, për shumë mjeto kryesot. Le të duam njëri tjetërin që të rëfejmë me një mëndje. Akin e birin e dhe shpirtin shen, birin e bashkë gjërshen, le të mandarëm. Dyert me urtësile të bëmëre, besoj në një perëndi, atin e tërë fuqishëm, krijues të qiellit dhe të dheut, dhe të gjithë të dukrave dhe të padukrave, dhe në Zot Jesu Krishtin, birin e Perëndis, të vetëm lindurin, që lindi prej atit përpara gjithë shekujve, dritë prej drite, Perëndi të vërtet prej Perëndie të vërtet, të lindur jo të bërë, që ka të qenat një me atin, me anën e të cilit u bën të gjitha, që për ne njerësit edhe për shpëtimin ton, zbriti prej qeve dhe u trupëzua prej shpirtit të shenjtë, edhe vigjëreshës Mari dhe u bë njeri, dhe u kryzua për ne në kohën e Pontit Pilat, dhe pësoi u varros, dhe u ngjatë të tretën ditë sipas shkrimeve, dhe u ngjit në qiej, dhe rrinë në të djathtë të atit. Dhe do të vijë përsëri me lavdi, të gjykojë të gjallët dhe të vdekurit, mbretëria e të cilit nuk do të ketë mbarim. Dhe në shpirtin e shenjtë, Zot Jetbërës, që buron prej atit, që adhurohet e lavdërohet bashkë me atin e me birin, që foli me anën e profetëve. Një kishë të shenjtë, katolike dhe apostolike, po i pagëzim për ndjesën e mëkateve, pres gjallin e të vdekruve dhe jetën nashme ta mëshuar. Amin. Le të qëndrojmë mirë, le të qëndrojmë me frikë, le të kemi kujdesë, që ta blatojmë me paqe therore në shëjtë. Mëshiru, paqe e therore në dërimi. I rizotin tonë sukrit dhe dasuria e përëndizjati, dhe pjesmarin në shkutët e shenë, qoftë me ju të gjithë. Ti grem lart zemrat, i grem e Zotin, le të falenderoj me Zotin. A që gjithi kështë? Ti gari, ta i edhe është e prej, të mi fali, a mi e mirin,
se trupim, că fie pergive perdiese, ne măcateve. Este de motin pe zar, că tu pietăm. Και τι τεγκίδα και έστε γιάκου η μηδιά τα σερέ και τέρτη περγιούμε δε περσού περδιέσαι να με κάτεβε. Τετουάτ κατετουάτ δεν τα πλατώ είμαι κατεγκίδα δε περτεγκίδα. Veçam për të rëshëndën, të pacënuarën, të përmbekuarën, të lavdëruarën, zonjën tonë kërindëse dhe gjithmonë Virgjërën Mari. Oh.
të tua të shenda, me pakët të shikur të nderuar të shëndecim, jetë gjatë dhe shpenkuas të drejtë të se vërtet të shate. Më parë kujto, Zotë, episkopin tonë Anastasi, të cilin parë nga kishave të tua të shenda, me pakët të shikur të nderuar të shëndecim, jetë gjatë dhe shpenkuas të drejtë të se vërtet të shate. Si dhe pra ta që ka cili do nërme dhe të gjithë e të gjitha. Dhe të gjitha e të gjitha. Dhe jemë na që bëgjgoj dhe me një zemër të lavderoj, dhe të imnoj me mërin tënë të gjithë të ruar dhe madhështor, të atit të biri dhe shkirtit shenjë, tani e për erë një jetë të jetëve. Me të thjerë me shira të përëndisë që madhë shpendiptarin të një shukris me ju të gjithë. Dhe me frinën të ndë. Pasi kujtuam gjithë shenjtorët për sëri dhe për sëri me paqe, leti lutemi Zotit. Për dhuratat e çmuara që u platuan dhe u shëtëruan, leti lutemi Zotit. Mëshiro, Zot. Që Perëndia hynë në njëri dashës i cili pranoi ato si aromë shpirtërore, në altarin e ti të shenjtë e qellor dhe të kuptuar me anë të mendjes, të na dërgojë si shpërblim hirin hynor dhe dhuratën e shpirtit të shenjtë, letë lutemi. Mëshiro, Zot. Që të shpëtojmë prej çdo dërimi, zemërimi, rreziku dhe nevoje, leti lutemi Zotit. Mëshiro, Zot. Për krak na shpëtona, mëshirona dhe ruajna o Perëndi me hirin tënd. Mëshiro, Zot. Duke lypur bashkimin e besës dhe pjesëmarrjen e shpirtit të shenjtë, veten tonë dhe njëri tjetrin dhe gjithë jetën tonë, Krishtit Perëndisë, letja parashtrojmë. Dhe bëna të denjë, o Zot, që pa drojtje, pa dënim, të guxojmë të të thëresim atë, ti Perëndin qiellore të themim. A ty ynë qenë e qejtë, u shenjtërovë të emri ytë, artë me tria jote, u bëftë të dëshira jote, si në qela shua dhe mi dhe, bukën tonë të përdiqme, jep na neve sot, dhe fa na fajt tona, si kurse dhe ne u a falin fajtorve tanë, dhe mos të ashtjenë në ngasje, por shpëtona nga i ligu. Se jo t'ja është mbretëria dhe fuqia dhe lavdia e atit e birit dhe shpirtit të shenjt, tani e për erë një jetë të tjetëve. Pa kene të gjithë, dhe shumë një të kryesot. Kryetan letja ulim Zotit. Jesus, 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 Jesus
por lumturi. Ungjilli që dëgjuam sot në kishën tonë të shenjtë na tregon për një mrekulli që bëri Zoti Ynë Jezu Krisht në një sinagogë. Zoti Ynë Jezu Krisht vazhdimisht shkonte nëpër sinagoga. Një ditë atje i pa një grua që kishte 18 vjet që vuante nga një frymë e keqe dhe ishte krusur. Zoti Krisht e pa, e thiri dhe i tha: "Grua, je lirë." E preku në kuriz dhe ajo u drejtua. I pari sinagogës, i cili ishte një riziliqar dhe hipokrit, ju drejtua popullit duke i thënë: "Gjashtë ditë janë për të punuar, dita e shtatë ishtë kushtuar Zotit. Pse vini të shtatën për të kërkuar shërim?" Atëherë Zoti përgjigjet dhe i thotë: "Hipokrit, gjithse cili nga ju e lëshon kaun dhe gomarin e ti për të kullotur ose për të pirë ujë ditën e shtunë. Sot që unë qirova një bitë Abrahamit, ju zëmëroni në vend që të lavdëroni Perëndin." Dhe njerëzit, na thot shkrimi shenjt, lavdëruan Perëndin dhe kundërshtarët e ti u larguan të trupëruar. Sot do të ndalemi të flasim për sëmundjen e hipokrizis. Hipokrizi, kjo është fjala që shfaqet para nesh këtë të diel. Hipokrizia, veshja e maskës shpirtërore. Fillon me krenarin, fillon me dëshirën për të lavdëruar dhe nderuar nga njerëzit e tjerë. Hipokrizia ka të bëjë me pamjen e jashtme, me shfaqjen e drejtësisë të jashtme, të ndershmërisë, të virtytit e të tjera. Dhe çfarë shkakton? Shkakton vdekje shpirtërore, prishje shpirtërore, skllavëri ndaj mëkatit, krenari, kënaqësi të kësaj bote. Kjo është e vërteta. Dhe çështja e hipokrizisë shpirtërore, mendoj se është një nga më vdekje prurëset në jetën e krishterë. Një nga etrit e kishës sonë na paralajmëron se hipokrizia fshek të vërtetën nga njerëzit që e kërkojnë atë. Ai na nxit të ndalojmë shtirjen dhe të jemi të vërtetë. Ai na kujton butësisht se duhet jemi të përgjegjshëm për mënyrën se si jetojmë, sepse pavarësisht nëse besojmë apo jo, secili prej nesh ka një ndikim në jetën e njerëzve që janë rrotull ti. Bota e sotme është e mbushur plot me hipokritë dhe shumë njerëz, aq më tepër në këto ditë që jetojmë, përpiqen të bëjnë një jetë të dyfishtë. Por ndoshta gjëja më e dhimbshme është të shohësh njerëz të tillë që shërbejnë brenda kishës apo njerëz që janë besimtarë. Nëse ka lloj-lloj mënyrash jetese, hipokrizia është lloj më i keq i jetës që mund të praktikoj dikush. Ata që bëjnë këtë, rrezikojnë të humbasin veten në këtë proces. Shkrimi i shenjtë na flet për këtë temë. Ai është i mbushur plot me paralajmërime kundër hipokrizisë. Vetë Zoti Ynë Jezu Krisht ishte shumë i ashpër dhe i drejtë për drejtë me këtë sëmundje. Sipas Shën Matheut, kapitullin 23, vargjet 1 deri në 36, dhe do të shihni këtë gjë. Ekzistojnë katër lloje të hipokrizisë. Së pari, hipokrizia na bën të jetojmë një jetë dyfisht. Shën Jakobi shkruan në letrën e tij: "Njeriu me mendje të dyfisht është i paqëndrueshëm në të gjitha rrugët e tij. Prandaj këtij njeriu nuk mund t'i besohet asgjë, sepse nëse ndodh, ose do të shkatëroj, ose do të shem gjithçka që mund t'i jetë ndërtuar me plot mund dhe sakrifica." Së dyti, hipokrizia na bën të jetojmë me frikë. Tek libri i fjalëve të urta lexojmë: "Frika te njeriu përbën një lak, por ai që beson te Zoti është i sigurt." Të jetuarit e një jete hipokrite na bën të humbasim atë që Perëndia ka për të ofruar për ata që janë të lirë në Krishtin. Zoti Ynë, duke folur dishepujve të tij për frikën, tha: "Mos keni frikë nga ata që vrasin trupin, por nuk mund të vrasin shpirtin. Keni frikë më tepër nga ai që mund t'ua humbë shpirtin dhe trupin t'ua hedhë në gehenam." A nuk është e vërtetë që frikrat tona na drejtojnë në udhë të gabuara në shumicë në kohës? Më lejoni të bëj një pyetje. Pre kujt kemi më shumë frikë? Pre njerëzve apo prej Perëndis? Unë mendoj se ne shpeshherë jetojmë me më shumë frikë nga njeriu se sa nga Perëndia. Kompromisi
është një element i rëndësishëm për të marrë vesh me të tjerët. Por ne kur nuk duhet të kompromentojmë të vërtetën e fjales së Perëndis. Fjala e Zotit duhet jetë një gjë e pa diskutueshme, e pa negociueshme. Ne duhet të bindemi Perëndis në vënd të njerëzve na shkruan Shëllukaj të klibri i veprave të apostujve. Së treti, hipokrizia i qonë të tjerët në rrug të gabuar. Ne duhet të jemi vigjilent se si jetojmë. Veprimi ynë, ose mund t'i afroj njerëzit e Krishti dhe të kisha e ti, ose t'i largoj prej saj. Nëse jetojmë në këtë mënyrë, sa njerëz mund të përfundojnë duke u mashtruar për shkak të mënyrës tonë të jetesës. Ne e predikojmë ungjillin, jo vetëm me anë të fjalëve që dalin nga goja jonë, por shumë më tepër nga mënyra se si jetojmë të vërtetën që pohojmë. Drita juaj, na thot Zoti, le të shkëlqejë përpara të tjerëve, që ata të shohin veprat tuaja të mira dhe të japin lavdi Atit tuaj në qiell. Së katërti, hipokrizia na bën të jetojmë në kundërshtim me shkrimin e shenjtë dhe fjalëve të Zotit tonë Jezu Krisht. Fillon me një gënjeshtër, fillon me një kompromis, një pretendim, dhe para se ta kuptojmë, është bërë mënyrë jetese. Le të kontrollojmë vazhdimisht veten tonë, të thellojmë vazhdimisht në fjalën e Perëndisë, por shumë më tepër, të lejojmë që e vërteta që tashmë dim dhe mësojmë nëpërmjet mësimit të kuptuar të kishës së shenjtë, të sjellë ndryshimin që Perëndia synon realisht të sjellë në jetën e gjithë secilit prej nesh. Ne nuk mund të jetojmë jetën që dëshirojmë, kur të duam dhe si të duam, dhe të jetojmë njëkohësisht sipas mësimeve të kishës. Apostull Petru u shkroi besimtarëve që ishin shpërndarë në përazinë e vogël për rritjen shpirtërore dhe rrezikun që përbën një kërcënim për të. Ai përfshin hipokrizin midis gjërave që besimtarët duhet të heqin dhe largojnë nga jeta e tyre. Ai shkruan: "Hiqni pra te çdo ligësi dhe çdo mashtrim, hipokrizit, smirat dhe çdo shpifje. Po si foshnja të porsalindura, të dëshironi fort qumshtin e pasër të fjalës, që të rriteni me anë të tij, nëse e keni shijuar se Zoti është i mirë." Hipokrizia është e rrezikshme sepse fshek të vërtetën nga njerëzit që e kërkojnë atë. Si rezultat, i bën njerëzit të besojnë në një gënjeshtër, sepse ata që jetojnë për të kënaqur mishin, jetojnë në kundërshtim me ungjillin. Le të jemi të vetëdijshëm se si të jetojmë në këtë tokë, sepse besoni apo jo, secili prej nesh që e konsideron veten i krishterë ka ndikim mjaft të madh në jetën e njerëzve. Vetëm siguroni që po shkaktoni një ndikim pozitiv, një ndikim që po i kthehen ata që jetojnë në mëkat në udhën e drejtë, sepse vetëm tek Zoti Krisht dhe tek kisha e tij e shenjtë gjendet ngushëllimi dhe shpëtimi. Le të ndalojmë shtirjen dhe le të jemi të vërtetë. Të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, një krishter i vërtet është shpirtëri i përulur, zemër dërmuar, zemër but në lidhje me gjendin e ti dhe situatat rrethi. Lumurimet që Zoti na mësoi tek libri që na i përshkruan ungjillori Mathe, e përshkruajnë qartazi të krishterin e vërtet. Lumë s'ka mësit në frymë, sepse tyre është mbretëria e qeve. Lumë ata që vajtojnë, sepse ata do të ngushëllojnë. Lumë ata që janë zemër but, sepse ata do të tashgojnë tokën. Lumë ata që janë të uritur dhe të etur për drejtësi, sepse ata do të ngopen. Lumë ata që janë të mëshirshëm, sepse ata do të gjejnë mëshirë. Duke u përgatitur për të pritur Krishtlindjet, secili nga ne le të analizojë se sa thellë ka zbritur besimi i tij krishter në zemrën e tij. Zoti gjithmonë është i pranishëm. Sa herë që ne do të vim në kishë, kemi mundësinë që ta takojmë Zotin tonë, dhe çdo takim me Zotin do të thotë shndërrim për ne. Ashtu si brenda një sekonde, ai kuriz i shtrëmbëruar i asaj gruaje që kishte 18 vjet në atë gjendje u drejtua, ashtu edhe çdo shpirt. Sikur të ketë me 10 vite i shtrëmbëruar, do të drejtohet nga takimi me Zotin. Le t'i lutemi Zotit që të na dërgojë bekimin e tij. Amin.
Me frikë Perëndie, besë dhe dashuri afrohuni.
O Perëndi, shpëtoje popullin tënd dhe bekoje trashëgimin tënd. Este tynore të shenjta të kulluarat pavdekshme, qellore të bërse dhe të frikshme të Krishtit, si që meriton, le ta falenderojmë Zotin. Për krak na shpëtona mëshirona dhe ruajna o Perëndi me hirin tënd. Ditë të tërë të përsosur të shenjtë me paqe dhe të pamëkatshme, duke lypur veten tonë dhe njëri tjetrin dhe gjithë jetën tonë, Krishtit Perëndisë le t'ja parashtrojmë. Se ti je shndrimi ynë dhe ty drejtojmë lavdin Atit, Birit dhe Shpirtit Shenjtë, tani e për herë e në jetët e jetëve. Le të lutemi Zotit. Po Zot që bekon ata që të bekojnë e dëshin ata që kanë besim e ty, shpëtoje popullin tënd dhe bekoje trashëgimin tënd, ruaje të rësin e kishësate, shintëroje ata që duan hieshin e shtëpisate, ti shpërblej ata me lavdi me anën e fuqisate hyjnore dhe mos na lër ne që shpresojmë më ty. Fali paqe botësat e kishave të tua, priftërimve, udhëheqësve të anushtrisë dhe gjithë popullit tënd, se çdo dhënie e mirë dhe çdo dhuratë e përsosur zbret që lartazi prej teje Ati të dritave, dhe ty ta drejtojmë lavdinë, falënderimin dhe adhurimin Ati të Birit dhe Shpirtit të Shenjtë, tani e për herën i jetët të jetëve. Să-ți dorim să fie la rețetă, să-ți dorim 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 să-ți
Neurata de cruie zoti, donde se into zoti su Christ perendim, mëshirona dhe shpëtona. Se trinia le tirua e gjuve të gjithve, gëzuar dhe përshu vjetë.